Adhurimi të nderuar vëllezër besimtar ndahet në dy pjesë, ndahet në atë të hapur dhe në atë të fshehtë. Adhurimet e hapura që duken janë namazi, zakati, agjerimi, haxhi, e që ndryshe janë shtylla kryesore të fesë. Mirë po përveç kësaj, ekzistojnë edhe adhurime që lidhen me zemrën, që janë adhurime të fshehta, që vetëm Zoti Gjellëshanuhu i din ato adhurime. Zemra, siç e dim, është e vërtetë e njeriut. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam në një hadith, në trupin e njeriut ekziston një copë mishi. Nëse ajo copë mishi është në rregull, i tërë trupi i tij është në rregull. E nëse ajo copë mishi është e prishur, pra nuk është në rregull, atëherë i tërë trupi i tij është i prishur, nuk është në rregull. Ajo copë mishi, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, është zemra. Prandaj puno çfarë të duash. Dije që nuk ka për të vlerësu puna jote, nuk ka për të pranu puna jote, nëse zemra jote nuk është e sinqertë. Nëse njetin nuk e ke të pastër, sepse njerëzit mundet me i pa veprimet e tua nga jashtë, mirë po brendësinë tënde, zemrën tënde e sheh vetëm Zoti Gjellëshanu. Prandaj, prej adhurimeve që do të flasim e që lidhet direkt me zemrën, është pendimi, pra të kthyer tek Zoti Gjellëshanuhu, drejtimi tek Zoti i Madhreshëm, të pendohesh sinqerisht për çdo vepër që e ke bërë, qoftë atë që e ke të ditur, qoftë atë që nuk e din. Pra prej besimtarit kërkohet që vazhdimisht të pendohet tek Allahu i Madhreshëm. Pra që të pendohesh tek Allahu, që të ecësh drejt Allahut, duhesh që ta shkarkosh barrën që e ngarkon shpinën tënde. Pra mëkatet janë barë për besimtarin dhe besimtari duhet me shpejtu, me u pendu tek Zoti Gjellëshanuhu dhe me e shkarku barrën e rëndë që e ka tek shpina e tij. Dhe si largohet kjo barë, pra largohet me pendim të sinqert. Pendimi është, siç tham, kthimi tek Zoti Gjellëshanuhu. Çdo bir i Ademit është gabimtar, e më të mirët prej gabimtarëve janë ata të cilët pendohen sinqerisht tek Zoti i Madhreshëm. Nuk është çudi kur biri i Ademit gabon, pra bën mëkat, sepse kjo është natyrë e krijesës së tij. Këtë krijesë Zoti Gjellëshanuhu e krijoi të përzier, pra trupin e krijoi prej baltës, prej dheut, dhe trupi dhe shpirti erdh nga qielli, dhe ndonjëherë njeriu anon nga toka dhe fillon bën mëkate, mirë po në moment ai pendohet, kthehet sinqerisht tek Zoti Gjellëshanuhu, kthehet tek natyrshmëria e tij. Nuk është çudi pse biri i Ademit gabon, sepse vetë njeriu i parë, Ademi a.s. ka gabu, mirë po në momentin që gabon me u pendu, me u kthe tek Zoti Gjellëshanuhu, me u pendu për lëshimin që e ka bo, për gabimin që e ka bo. Zoti i Madhreshëm e përmend rastin e Ademit a.s. i cili posa e kuptoi gabimin e tij, shpejtoj në pendim tek Zoti Gjellëshanuhu, shpejtoj që t'i kërkon falje Zotit të Madhreshëm, duke thonë Rabbena zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. O Zoti ynë, ne i bëm pa drejtësive të vetës tonë, nëse ti nuk na fal, nëse nuk na mëshiron, ne do të jemi prej të humburve. Pra gabimi i Ademit përfundoi me pendim. Edhe gabimi i birit të Ademit duhet me përfundu me pendim. Pra siç thash, nuk është për të çuditur kur gabon besimtari, mirë po për të çuditur është kur vazhdon mëkate e nuk pendohet. Kur vazhdon me bë mëkate dhe nuk pendohet nga gabimet, nga mëkatet që i ka bërë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur njeriu e bën një mëkat, në zemrën e tij i shënohet një pikë e zezë. Dhe ajo pikë e zezë shlyhet posa që njeriu pendohet, kërkon falje tek Zoti Gjellëshanuhu. Pra shlyhet dhe pastrohet shenja e mëkatit, nëse vazhdon besimtari, nëse vazhdon njeriu me mëkate, atëherë fillon duke i mbushur zemra e tij me pika të zeza, sa t'i nxihet krejt, pastaj vështirë i tilli është për t'u penduar, vështirë i tilli është për të reflektuar dhe për t'u drejtuar në rrugë të drejtë. Prandaj kur njeriu e neglizhon pendimin,
i mbjellët në veten e tij shpresa e gjatë. Kur i thuhet pse nuk pendohesh, pse nuk i kthehesh udhës Zotit, kur ti baj 30 vjet, kur ti baj 40 vjet, kur ti baj 50 vjet, kur dal në penzion do të falna, filloj të agjeroj dhe do të pendohem me kështu me radhë, derisa ta gjejnë ajo pra që është e pashmangshme, ta gjejnë vdekja, siç ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, se nëse zgjohesh në mëngjes, mos e prit mbrëmjen. Po edhe nëse e arrin mbrëmjen, mos je i sigurt se ke me arrit mëngjesin. Sa ke prej njerëzve që deri dje ke pi kafe me të, ndërsa sot nuk është me ty. Sa vdekjet ndryshme ndodhin, subhanallah, a njoni është duke ecur në rrugën e tij në kom, vjen tjetri me veturë, godet dhe vdes. Pra nuk i dihet momentit vdekjes, nuk i dihet afatit vdekjes. Prandaj besimtari vazhdimisht duhet që të jetë i lidhur me Zotin, vazhdimisht duhet kthehet tek Zoti xhalleshanu. Prandaj është thonë se shumica e banorëve të xhehenimit janë ata të cilët vazhdimisht kanë jetuar me këtë shprehje. Do ta bëj. Do ta bëj. Do ta bëj këtë punë. Do ta bëj këtë punë. Do të filloj të falem. Do të filloj të agjeroj e kështu me radhë, derisa i ka arritur vdekja. Pra shumica e njerëzve tregohen neglizhent, nuk pendohen, nuk i kthehen rrugës Zotit me shpresën se do ta bëj dhe vjen një moment ku atëherë do të kërkon afat, do thot, aman a ka mundësi me më dhon afat, me më kthy edhe një herë që të veproj punë të mira, mirë po një kthim i tillë është i pamundur. Prandaj njerëzit e kanë obligim gjithë pa përjashtim të pendohen tek Zoti, sepse thot Zoti i Madhreshëm Kur'an, ja ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju të cilët keni besu, pendohuni që të gjithë tek Zoti xhalleshanu me një pendim sinqert. Besimtari e konsideron veten të mangët, sado që bën punë të mira, sado që bën vepra të mira, friksohet apo mi pranon Zoti xhalleshanu këtë punë. Ndërsa mëkatari, hipokriti, dyftyrshi, gjithmonë jeton me shpresë, Zoti është i mëshirshëm, ka për t'i falur mëkatet tona, ka për t'i falur gjunohet tona. Andaj të nderuar vëllezër besimtar, ka kategori të ndryshme njerëzve që pendohen. Dikush pendohet prej shirkut, Zoti na ruaj. Dikush pendohet prej hipokrizisë, dikush pendohet prej mëkateve të mëdha, dikush prej mëkateve të vogla e kështu me radhë. Andaj ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam me një hadith, o ju të cilët keni besu, pendohuni tek Zoti, sepse unë pendohem mbi 100 herë në ditë. Imagjinoni, pejgamber i Zotit, i mbrojtur prej gjunoheve, tregojnë transmetuesën prej shokëve të tij, ja kom njeh mbi 70 herë ose mbi 100 herë fjalën që e ka thonë me një nej pejgamberi alayhi salatu wasalam, vazhdimisht në heshtje duke thonë astaghfirullah, astaghfirullah, duke i kërku falje Zotit xhalleshanu. Besimtari i sheh mëkatet e tij si barë që ja rëndojnë shpinën e tij. Prandaj shpejton vazhdimisht pendohet tek Zoti xhalleshanu, që Zoti ta çliron prej kësaj barre. Ndërsa hipokriti, siç ka thonë Ibn Mesudi, i sheh mëkatet e tij sikurse një mis që i ka hip në hundën e tij dhe ai vetëm me dorën e tij fillon me e largu dhe vazhdon avazin e vjetër. Vazhdon duke jetu me shpresën e gjatë. Kur disa prej të parëve e kanë vizituar një njeri i cili ka qenë prag të vdekjes, një njeri që është njohur për devotshmërinë e tij, e pam duke qajt me të madhe, po i thojnë pse po qan? Ne vazhdimisht kemi njohur për burr të mirë. Ne e dim që ti nuk ke lënë asnjë obligim pa kry, asnjë fars pa kry. Tha po qaj sepse kam frikë që mos e kom bo ndonjë gjuna që e kom konsideru si të vogël, e që tek Allahu është konsideru prej gjunoheve të mëdha. Pra ndodh që njeriu shpesh i neglizhon gjunohet, ose e pakt është, e vogël është, e flet një fjalë që nuk i kushton kujdes, e që për atë fjalë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, të rrokulliset 70 vjet në zjarmin e xhehenemit. Një herë Aisha, gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, i tha pejgamberit alayhi salatu wasalam, duke sinjalizu për një grua, nuk foli, vetëm boni me dorë, duke tregu, tha, e olt, e vogël është,
pejgamberi alayhi salatu wasalam janë ndërpreu fjalën duke i thonë pasha Zotin e bune një veprim që me pasron deti kishe me janë ndryshu komplet ngjyrën. E sa ka prej njerëzve sot që i përqeshin tjertë, që i nënçmojnë tjertë, që flasin brapa shpinës tjetrit, e që i konsiderojnë si disa gjunohet pakta, dvogla, mirë po që tek Zoti i Madhreshëm kanë rëndësi shumë të madhe, kanë peshë shumë të madhe, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam me një hadith dhe me këtë po e përmbyllim, me një rast kur ka përcej pranë dy varreve, u ul duke qajtë dhe duke u lutë që Zoti mi mëshiru pranart e atyre varreve dhe u kthyn nga shok dhe tha, këta dy pranarë që gjenden në këto varre janë duke u bo azab, janë duke u dënu tek Zoti. Mirë po, jo për gjunohet mëdhoja si pas juve, për ju nuk janë gjunohet mëdhoja, mirë po tek Allahu janë prej gjunoheve shkatruse. Njoni tha, nuk është përkujdesur kur ka kry nevojën e vogël, nuk është përkujdesur që me pastru mirë, dhe tjetri tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, është marrë me llafe, është marrë me fjalë, ka bajt fjalë sa nalt sa poshtë, dhe për këtë shkak po dënohen, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Prandaj të nderuar vëllezër besimtar, sa më parë shpejtojmë pendim para se të na befasoj ndonjërin prej neve vdekja, e pas kësaj të kërkoj njeriu afat, mirë po dihet që afat mo nuk do të ketë.